E po rikthehemi në studio të ndruar shikues, tash do të lëvizemi, do të shkojmë në sheshin e Prishtinës, në një prej sheshëve kryesore, për të marrë disa informacione për një festival shumë interesant që po mbahet, është festivali multikulturor që është titulluar Le të festojmë gjashmëritë tona dhe që i kushtohet komunitetit rom, ashkali dhe egjiptas, edhe sigurisht të marrim informacione edhe për si më thon, aktivitetet, por edhe për gjendjen e përgjithshme në cilën jeton ky komunitet. Edhe që e në kërkeset, paka shumë që e nevojet, edhe që duhet të bëjmë gjithë ne që se cili që jeton në Kosovë të ndjetë i njëjti, barabart edhe me mundësit e njëjta. Miratere, kemi Florën. Flora do të bisedoj bashkë me Njumë Zaukën, që është organizatore nga organizata Voice of Roma, Ashkali dhe Egjiptas. Dhe do të në tregoj pak më shumë rreth këti festivali, rreth kësaj ngjarje. Përshëndetje dhe njerë, Flora. Përshëndetje edhe një herë edhe për ju në studio dhe për të gjithë teleshikuesit, ashtu e se që thatë edhe ju, ka nisur këtë në sheshin Skënderbeu në Prishtinë edicioni 5 i festivalit multikulturor të festojmë gjashmëritë tona, sigurisht si thirrje për bashkëpunim dhe respekt ndërmjet kulturave të ndryshme në Kosovë, derisa sot është dita e dytë e këtij festivali dhe për qëllimin e këtij festivali, po sigurisht edhe për rrjedhën këtu pranë vetes kam organizatorën Njumë Zauka. Mirëmëngjesin Njumza. Mirëmëngjesin. Atëherë, do nisim nga ajo se cili është qëllimi i këtij festivali? Festivali ka një qëllim të larmishëm. Prej ditës së parë ose edicionit të parë, kur ne kemi fillu të organizojmë festivalin, qëllimi jonë ka qenë fillimisht të promovojmë identitetin e tri komuniteteve, Roma, Shkali dhe Egjiptian, kulturat e tyre dhe mbi të gjitha që të gjitha etni të cilat jetojnë në Kosovë, të kenë një mundësi ku mundën mu shoqëru, mundën mu socializu dhe mundën të njoftohen për së afërmi me traditat, kulturat, të ndryshme dhe të ngjashme që ne kemi si qytetarë të një vendi. Sigurisht sot është dita e dytë e këtij edicioni, më tregu sot programi që është gjatë ditës. Po, sot është dita e dytë e edicionit të 5, dje kemi fillu, kemi pas një laramani të aktiviteteve, sot gjatë gjithë ditës këtu në sheshin Skënderbeu do të kemi panairin e artizanateve të ndryshme ku do të promovohen grot të cilat kanë një biznes ose pundore të ndryshme, farkator të ndryshëm, zejtor dhe mbi gjitha do të organizohen punëtori të ndryshme si në anën e profesioneve siç është farkator ose në piktur, në gitar edhe punëtori të tjera. I përshtaten atëherë edhe gjeneratave të ndryshme, përderisa i përmendet edhe pikturën, sigurisht edhe të rinj gjeneratat e reja mundën të i bashkangjiten, ndoshta tashmë e tha që dje ka qenë dita e parë dhe është vërejt në ndoshta ajo rrjedhja e curia se si ka shku gjatë ditës së djeshme. Ka pasur numër të madhë të vizitorve, i interesimi i tyre si ka shku? Realisht njemi jashtëzakonisht të themi të kënaqur me pjesëmarrjen e shtetarëve të rëndomt në festival, në panajër, me interesimin e shtetarëve rreth kulturave, okay, çka mundet me simbolizu kjo te komunitetet Roma, Shkali apo Egjiptian, çka do të thonë një veshje etnike ose cila është ajo e cila na dalon neve si shqiptar, turk, bosnjak ose komuniteteve të tjera. Dhe kur kthehemi mbrapa e shohim në edicionin e parë dhe tash kemi ndryshim të jashtëzakonshëm, edhe ajo është qëllimi kryesor që ne jemi të mundu me arrit në përmjet festivalit, mendoj që gradualisht është duke arritur. Jemi të besojmë na që qytetarët çdo ditë më shumë janë të hapur ndaj të gjitha etnive që jetojnë në Kosovë. Ndoshta kjo fal punës të të gjithëve të institucioneve, organizatave, qytetarët në përgjithësi, gjeneratave të reja, të cilët çdo ditë më shumë janë pro diversitetit, janë të hapun ndaj bashkësis, janë të hapun ndaj gjitha etnive të që i kemi këto. Sigurisht, për të bërë pjesë e këti festivali, ka pasur ndonjë kusht, apo ka qenë një aplikimi hapur, apo kush ka mund të bëtë pjesë e festivalit? Që të gjithë. Ne gjatë gjithë kohës mundohemi me promovu festivalin në gjitha komunat, jo vetëm në Prishtinë, për shkak se ne si organizatë funksionojmë në gjitha komunat e Kosovës. Edhe gjatë gjithë kohës kur jemi në teren mundohemi me informu si qytetarët të zakonshëm, cilës do etni që i takojnë, që festivali është duke organizu, jemi të dashme për organizu një panajër, janë këto punëtori, është shfaqja, është koncerti, janë debatet të ndryshme, forume,
dhe të gjithë ata të cilët kanë shprehur interesim i kemi sot këtu prezant. Dhe besojmë që kemi edhe shumë të tjerë të cilët ndoshta nuk e kanë marrë informatën ose për arsye të tjera teknike. Ne përveç pjesës që jemi duke organizuar në sheshin Skënderbeu, paralelisht me komunën e Prishtinës, organizojmë një copës të festivalit edhe në komunat të tjera. Dje ka qenë në komunën e Plemetinit, përveç në komunën e Prishtinës, ndërsa sot festivali do të organizohet gjithashtu në komunën e Kamenicës, ku në bashkëpunim me komunën, kryetarin e komunës dhe drejtoritë të ndryshme, jemi të dashur që një pjesë të kësaj që ne prezantojmë këtu në sheshin tonë, ta kenë qytetarët edhe më përso afërmi. Ndoshta për shkaqe të transportit, kemi qytetarë më të moshuar dhe shpesh kanë qef me qenë pjesë e festivalit. Dhe në këtë rast ne mundohemi që të shtrihemi sa më shumë, mundohemi me forcat tona që i kemi, të jemi prezant sa më afër dhe qytetarëve të tjerë. Po, përderisa e përmendët ke zgjerime edhe në komuna tjera, sigurisht festivali do të jetë edhe nesër. Edhe nesër është një program i caktuar? Po, nesër në komunën e Prishtinës, në laptariumin e Prishtinës do të diskutohet për themelimin e qendrës kulturore për komunitetet romashkali dhe egjiptian, dërsa pas dite do të kemi një festival ku e kemi një disa bende muzikore të ndryshme këtu në sheshin Skënderbeu dhe i ftojmë gjithë qytetarët na bashkangjiten. Është një festival përmbyllës i një koncert përmbyllës i festivalit. Ndërsa nesër gjatë ditës do të ketë gjithashtu aktivitete në komunën e Graçanicës. Përderisa e keni bërë këtë shpërndarjen e festivalit edhe në komunat tjera, është gjithë vit në për komunat të ndryshme? Po, na mundohemi çdo vit me bo një rotacion të komunave, jo gjithmonë në komunën njëjtë të organizojmë. Këtë vit jemi mundohemi me organizu festivalin, ndoshta në ato komunat ku flitet më shumë gjuha rome, dhe të promovojmë për shkak se gjuha rome është një prej aty në vlerave unike, tradicionale, që e karakterizon njërën prej etnive të cilat ne mundohemi gjithë kohës mi promovu. Dhe jemi mundu që të paktën të jemi në këto komuna. Po jo vetëm, nuk është kjo vetëm njëra prej atyre asyjeve, në gjithmonë pëthëm e bëjmë një parotacioni në komunat të ndryshme. Në qëpë se bëjmë një krasim nga edicioni parë, deri në këtë edicionin e 5, sa është zgjeruar kë festival, sa është rritur edhe interesimi qoftë dhe i pjesëmarrësve dhe i vizitorëve? Unë e thash edhe më herët kërë diskutum për pjesëmarrje në ditës së djeshme, është realisht ka qenë, jemi jashtëzakonisht të kënaqur me atë se si qytetarët kanë filluar me prit festivalin, se si qytetarët etnive të ndryshme janë interesu, edhe është qëllimi jo në prit ditës parë ka qenë kjo, që jo komunitetet romashkali egjiptian të kemi vetëm pjesë të festivalit, mirë po komunitetet e tjera të cilat jetojnë në Kosovë të jenë pjesë, të interesohen, dhe mbi gjitha të njoftohen ndërmjet vetje, për shkak se ndonjëherë është ai momenti ku ne nuk e njohim një etni të ndryshme dhe mundem e paragjiku, dhe ky është festivali ofron atë mundësi që qytetarët munden më artë të njoftohen, të takohen dhe të njihen për së afërmi me kulturën e një etni tjetër. Përderisa është edhe programi i një festivali se çfarë do të ketë, do thotë janë edhe ato rregullat se në cilat pika duhet të mbështeten ata pjesëmarrësit në festival, qoftë me veshjen, qoftë me pikturat, ka qenë një temë e caktuar se çka duhet të paraqiten në festival? Nuk mundemi të thonë ndoshta tema e caktuar, kryesisht jemi fokusuar në pjesën e traditës artizanateve, për shkak se e kemi vrejt kove të fundit që profesionës, si që janë farkajtarë, dzejtarë të ndryshëm, e kemi në zhdukje stipër. Dhe kjo ka që një ato momentet kur kemi vendosë, okej, të mundohemi të bojmë diçka që këto profesione që janë shumë unike, ndoshta të promovojmë më shumë që edhe gjeneratat e reja të trashëgojnë dhe mos vje deri te zhdukja ose shurja totale këtyre farkatorve. Kemi pas një numër të madh, tash kemi një numër shumë të vogël fatkeqësisht, dhe po mundohemi që të bëjmë një analizë çka është ajo me cilën duhet më shumë të shtym për para, po jo domosdoshmërisht kemi qenë të fokusuar ndoshta në pikturën ose në këtë, po gjitha ato çka përfaqësojnë një kulturë, një art, një bashkëjetesë, gjitha ato. Është edhe një orar i caktuar i festivalit pri kur mbahet deri në cilën orë do të jetë i hapur, e sigurisht edhe për nesër që është edhe dita apo nata për mbyllse e këtij festivali. Po, sot festivali fillon prej orës 11 këtu në sheshin Skënderbeu, ndërsa nesër përmbyllja fillon prej orës ose koncerti për mbyllës fillon në orën 17 në sheshin Skënderbeu. Sa që mund të marrin pjesë sigurisht
kushdo që e shpreh interesimin. Shpresojmë shumë që familje të ndryshme së bashku, domethënë prindrit me fëmijë të na bashkangjiten në përmbyllje të festivalit. Përderisa e keni parë edhe suksesin e edicioneve të kaluara dhe keni arritur tek edicioni i 5. Keni vërejtur ndoshta ai feedback-u i vizitorëve, çka duhet të plotësohet, çka duhet të shtohet në këtë festival? Ajo që ka është kërku ka qenë ndoshta më shumë që të zhërohet festivali edhe në komunat e tjera dhe të organizohen më shumë aktivitete kulturore, më shumë bashketnike dhe shpresojmë që në vitin e ardhshëm edhe ne të bëjmë disa përmisime çdo vit, kemi mësime të nxjerra për festivalit para prak. Mirë po këtë vit besoj që të gjithë e kam pas një kërkesë që festivali të ketë më shumë pjesëmarrje edhe të etnive të ndryshme. Dhe besojmë se kjo do të jetë një prej atyre ndryshimeve të vogla që ne do ta bëjmë gjatë vitit të ardhshëm. Ky një ndryshim i vogël, por është kërkuar që këto 3 ditë të zgjasen edhe më shumë. Është kërku, po ne nuk e përmendëm. Po është kërku që shtetarët gjithmonë kanë nevojë sa më shumë aktivitete kulturore. Gjithmonë janë të hapën edhe besojmë që aktivitetet të tilla edhe kërkohen, po edhe kanë nevojë shtetarët të kemi sa më shumë prezente në shesh. Faleminderit shumë, atëherë Njomza, unë uroj që edhe dita e sot me sigurisht edhe nesër nata përmbyllëse të ju shkojë sa më mbar dhe sigurisht të marrin pjesë të gjithë ata të cilën e shprehin interesimin, tamam të festojmë gjashmëritë tona dhe në edicione të tjera sigurisht nesër do të shihemi. Unë ju falenderoj shumë juve si Radio Televizionin e Kosovës, falenderoj realisht gjitha mediat për shkak se mediat kanë luajtur një rol kyç në promovimin ose në ndryshimin rrënjësor të gjitha sfidave që komunitetet i jetojnë në Kosovë, ballafaqohen në përditshmëri, ndërsa përkrahja e mediave bën atë vlerën kyçe që promovojmë vlerat e bukura, të promovojmë gjajshmërit, promovojmë diversitetin, i cila është një prej atyre elementeve që neve si kosovarë na bën edhe më të bukur, më të veçantë. Edhe mendoj që edhe gazetarët janë shumë të rëndësishëm, kanë luajtur një rol të jashtëzakonshëm në krejtë këtë histori. Sigurisht e përmendet edhe ju vlerat e bukura dhe është edhe obligimi jonë edhe me shumë kënaqësi e realizojmë përderisa paraqitjen e organizimeve të tilla, një përkushtim i tillë që e bëni vazhdimisht, kështu që patjetër ne gjithmonë do të jemi afër kurdo që të na bëhet ftesa. Faleminderit shumë. Ju mirpresim. Kështu, mësuat më shumë edhe për festivalin të festojmë gjashmerit tona, tash më gjithçka po bëhet gati për orën 11, ashtu si që tha edhe Njomza si organizatore, kushdo që e shprej dëshiren, që e shprej vullnetin, mund të bashkangjiten, të mësojnë edhe më shumë edhe për kulturën, për traditën, për ato zanoat të cilat e tha që tash më ndoshta pak a shumë janë në zhdukje, mirë po mundohen ti ripërtrin apo ti paraqesin tek gjeneratat e reja në mënyrë që të mos zhduken totalisht. Derisa nesër është edhe nata finale dhe koncertet të cilën e përmendën dhe ne përshpresojmë që ky festival të shkojë sa më mbar deri ditën e fundit edhe sigurisht në edicione të tjera të zgjerohet edhe sa më shumë në bazë të atyre kërkesave që edhe e përmendën që është bërë nga vizitorët. Mirë shumë, Flor. Mirë atë, Flor, faleminderit shumë për këto informacione që ju ofruat sa i përket festivalit multikulturor i cili do të fillojë në orën 11, është në qendër të kryeqytetit, pra midis dy sheshëve, Ibrahim Rugova dhe sheshi Skënderbej, të gjithë që duan të jenë pjesë e këtij festivali, pra është i hapur edhe mund ta vizitojnë nga afër. Faleminderit edhe një herë.